dhe përmendëm ndaj nanës, sot ndaj babës, ndaj babalarve, se gjenetja atë kante atinve. Mozot Allah me idhnu, me flet baba idhnu shumë piti. Mozo ma kesh për ti, nuk ka ma kesh për ti se me flet baba ose nana i dhënushëm për ti. Shkar shku me ra me flet i dhënushëm. Zotë inshallah në arun, ja ardhë për alemi. Thot, ndodhje që i përmendmi janë në vendot arabe që kanë shkrujt revistët, kanë të regu ulemaja dhe djetarët. Ulemaja dhe djetarët. Ka shku të Muhammed Mustafaja, a e dini a gjalli kër ka shku ju ka kajtën për babën e vetja, Resulallah, baba jam kështoj, a i kështoj, s'pom lera hate, sa e bajnë një dinar, dhe ma këto e merë, e qënë gjami, jetë sa da ka fukara, dhe gjonë u lodha, kështoj, tha, ja, Resulallah, u lodha, baba jam, s'pom lera hate, shpirtin ma hangër dhe, po nuk më lebe rahat, shpitejme, tha Muhammed Mustafaja, tha, ka e ki e babë, që e ka jemi, tha, filonja, tha e njofë. I tha njonit për shokë e shkothirme. Tha po të thirë, Resulullaj, pse tha gjaliot ka shkum, po ashtë ankute Muhammed Mustafaja. Kur erdhë të Resulullaj, sallallahu aleyhi sallam, baba vet, edhe ullë tha, gjaliot tha po angohet për ti. Tha po, tha e di moravesh. Tha Muhammed Mustafaja, tha ban me më kalzu të ardhë për rrugë, shka thëjshë me me, se Gjibrili, Zoti ja qoj Gjibrili, i tha, ja, Rasul Allah, vete babën shka menoj këtu ardhëm, për rrugë, me shkop, me bajston të mështetën, shka menoj ke, shka thëjke vetë me veti, për rrugë të ardhëm, i tha, Rasul Allah, i tha, me më kalzu shka këtonën, shka thëjshë vetë me veti, shka thëjshë di shka mërina, tajke di shka mërina, tha po, ja, Rasul Allah, drejton do të thotë. Tha ja Rasul Allah thash, kur më kalzun se ka orë gjalli me u ankute të vetë me veti, thash Allah, Allah, qëfar kohë e ka orë, subhan Allah, këtë mirët bëhe kam bon, gjumë rëhat s'kam bon, me hangrë s'kam hangrë sa glam, sa bënësha një kafshat fukarallëk, kër kishmi një kafshat gojës, me shtin gojë, kër e shifësha, a i më shirkin dritat sinit, e mirësha ja i pëshati, kundrët, viran i kisha une, qkoqda, ja ipsha ati, kur ishte eftov dënerë, ja Rasul Allah, qatë setrën bulesë që e kisha, e heksha edhe e mlojsha ati. Kur bike shi edhe këmishën të ime, ja Rasul Allah, e kam heken edhe kam bulu, atë vetëm a i mës muat, mës kolë, se kur kolë ke a i mund gjekën në zemër në gjekën. Ja Rasul Allah, atë që qështon e rëpume, gjalli jem më ardhë, më ukajtëm, që qështon, që të fjalli kam thonë vetë me veti. A di shka i tha Muhammed Mustafaj ati gjalli, mësimi, mësimi për tritë tonë. Tha ati gjalli, tha ente dhe malu ke lhebik. O gjalli, ti ke ardhë më ukajtë për bëbën tanë. Tha ti, edhe ajo kuleta jote, shka e kije në gjepë që e ke morë dëma qinë lëkin ati. Mësja merë dëma qinë lëkin, dash me lodhë plakin, mësja merë lej pare ndorë. Lej pare me veti plakit. Mëse leja i me këshirë kër shkojnë duqen, një smoki s'ka të një për me jam ble. Me amor do ma qenë lëkin mos, anit e këshirë biznisin të anama, gjithmon leja ti. Lej pare në t'i gjinë në gjapë, saj nuk i qonë në komar. Tha Resulullah, entë dhe ma luk e lebi. Të i edhe këtë kjo pasunia jote dhe kjo kuleta jote, parët e tu është ka i kije, me male, me toke, me duqane, me pasunie, me kontonjera, me kamiona, me shka i kije, me deve në atë kohë. Këtë janë që ti bëvëstaj, se mos më paskon të ti shishe hiqë në këtë dunjo, e a i male jote, ala ma hiqë më. Subhanallah. Kjo ishte ajo që Muhammed Mustafa